Prokuroria e krimeve të rënda nuk ka përcaktuar ende një pistë të qartë për të hetuar atentatën e ndodhur me zitën e së premtës në rreth rrotullimin e Shkozetit në Durrës, ku plagosun tre persona mes tyre dhe prokurori Arjan Doja. Prokurorët e krimeve të rënda, por dhe policia janë përqendruar në pistën e vrasjes për shkak të detyrës të mbetur në tentativë. Ndaj prokurorit, por ata nuk kanë përjashtuar dhe pista të tjera të konflikteve personale të tij apo të personave të tjerë që ndodheshin në automjet Andi Maloku dhe Landi Muarremi. Ndërkohë, policia e Durrësit ka shoqëruar disa persona që kanë dieni për ngjarjen dhe pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë. Mes të shoqëruarve janë dhe shtetasit Julian Meçe dhe Plaren Dervishaj, të cilët janë pyetur si persona që mund të kenë dieni për rrethanat e ngjarjes. Nga ana tjetër, dy mjetet e prokurorit dhe mjeti tjetër i dyshuar si autorëve, i cili u gjet rreth një orë pas ngjarjes në zonën e Ishmit të Durrës, është sjellë në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku ekspertët e policisë shkencore po kryejnë kyçyrjen e tyre për të gjetur gjurmë që mund të çojnë drejt autorëve. Sipas hetimit, në vendin e ngjarjes janë gjetur 20 gëzhoja, ndërsa automjeti ku ndodheshin 3 personat është prekur nga 8 plumba. Ekspertiza e deri tanishme ka përjashtuar mundësinë e shkëmbimit të zjarrit. Gjithashtu në laboratorin e policisë shkencore janë dërguar dhe dy armë tip automatik që u gjendën në mjetin e autorëve, i cili rezulton të jetë i vjedhur në Tiranë rreth 2 javë më parë, ndërsa targat ishin të falsifikuara dhe të mbivendosura. Ndryshe nga sa ka ndodhur në ngjarje të kësaj natyre, atentatorët nuk e kanë djegur mjetin për të humbur gjurmët, kjo ndoshta për faktin se nuk kanë dashur të tërheqin vëmendjen e policisë, ndërsa kanë qenë banorët e zonës që kanë njoftuar policinë. Një provë tjetër që pritet të ndihmojë në zbardhjen e ngjarjes janë dhe kamerat e sekuestruara për gjatë itinerarit që ka përshkruar makina e prokurorit dhe autorëve. Gjithashtu janë sekuestruar dhe kamerat e lokalit ku ka drekuar prokurori për të parë personat e dyshimt që mund ta kenë ndjekur atë brenda apo afër lokalit. Ndërkohë gjendja shëndetësore e shoferit Andi Maloku vazhdon të jetë rënë, ndërsa ndodhen jashtë rreziku për jetën prokurori Arjan Doja dhe personi tjetër që ishte në makinë me të Landi Muarremi.